Po përpiqem, nuk e di se sa do ja arrij të marr vetëm një emër. Nëse të vëdot në siklet kështu, kush është lojtari më i mirë i kombëtarit shqiptar sipas këndvështrimit tënd? Pra nëse ti do zgjidhje vetëm një, kë do të zgjidhje? Jo, dhe ato janë një shprehje të bukur duke se do të tregosh diplomat edhe këtu. jo, do jem bardhezi edhe këtu. Ka një shprehje të bukur që thotë topi është për gjithë, po futbolli është për pak njerëz. Domethënë me këtë shprehje nën kuptohen shumë gjëra. Për sa i përket atij lojtari që më kërkove, unë e kam thënë para disa vjetësh, lojtari që më intrigon, mund të them më tepër në kombëtarin shqiptar është Cikalleshi. Sepse është një lojtar që ka karakteristika shumë të mira si futbolist, por për ato karakteristika që ka, ka punuar shumë pak në jetën e tij dhe është gjynaf, domethënë që ta mbazosh karrierën tënde në një kampionat si kampionati turk, me gjithë respektin që kam për kampionatin turk, por ai lojtar do të kishte bërë shumë më tepër në karrierën e tij, sepse është lojtar që është për llojin e tij të qendrit, domethënë është një lojtar që është shumë i domosdoshëm për kombëtarin shqiptar. Po ke menduar për shembull që meqense pas ke një vlerësim kaq të madh, ke menduar ta tërheqësh ndonjëherë ke Lazio? Jo, s'ka të bëj me konsiderata ime për të, nuk ka të bëj me ardhin të Lazio. Kjo është një konsiderat, është një opinion i imi personal. A i shumë mirë mund lose edhe me shumë skuadra tjera në Itali, Gjermani, Spanjë, këto, sepse vërtet i kishte cicit për të arritur këtë karierë.